Martin Samaj do të festonte ditëlindjen e tij të 95. Poeti i lartësive, siç quhet, është përfshirë së fundmi në një debat lidhur me çmitizimin e figurës së tij. Megjithatë, pasi debati një gjë është pak por e sigurt, Samaj dhe Koliçi janë kthyer në vëmendjen e lexuesit shqiptar, një vëmendje kjo e munguar ka lartësisë shqipe. Për këtë ditëlindje të 95, Ëndra Kombëtare e Librit dhe Leximit mblodhi një sër studiuesish që ndër vite kanë botuar studime lidhje me veprën e Samajt dhe kontributin e tij në letrat shqip. Nuk jam bërë shumë takime për Camajn, për fatë keq. Madje unë do t'ju kujtoja që në një debat të madh që ngjalli emri i Camajt në publik këtë ditë, nëse unë si botues do ta kundërshtoja orientarën, ishte që ke fjalia e parë që thoshte që dy ministrit e kulturës të Kosovës dhe Shqipërisë pra e kishin bërë mit Camajn e këta. Është krejt e kumë dhe shteti shqiptar, jo vetëm që se ka bërë mirë, jo vetëm që s'ka ngritur Camajn dhe Koliçin, por do të thoja, jo të kundër, po ka qenë indiferent. Camaj, për fatin e tij të keq, ka qenë dhe është përsëri vetëmuar. Në përmjet kumtesave, studiuesë ndryshëm zorën në pahë disa nga punët e tyre shkencore rreth Camajt. Camaj, 30 vjetë shkuara, dhe këtu është teleologjia, gjykonte se shqipja e përbashkët evolutive do ta kishte pas qendrën e vetë formimit në trullin sociolinguistik të Tiranës për qytet. Kjo që po ndodh ka një anë të mirë sepse mi kishte lënë të strukura diku mbresat për shtypjet që kisha kur kam shpëtuar shezat dhe aty kam gjetur shkrime, tre shkrime të Martin Camajt në fillim, në numrin 3-4, sa të dini në dy lidhje në një, 3-4, një vështrim për revistën Nëntori, pastaj për poezinë e vjetit 57, dhe një vështrim për poezinë shqiptare në vitin 1960, dhe romani Shija e Bukës Mrume. Për të trija këto kisha shkruar diçka dhe nuk, siç ta merr rutina, nuk paria dot që ti botoja, u desh ky provokim e orontare, si të rikthejmë edhe njëherë këtyre. Shkrimtari, studiuesi dhe gjuhëtari Camaj e kaloi jetën e vetë në emigrim. Vepra letrare Martin Camajt përfshin 9 vëllime poetike, 3 romane dhe një vëllim me novela. Poezia e tij u përkthye në gjuhët italiane, angleze dhe gjermane.